Policia rrugore e qarkut të Durrësit vijon kontrollet intensive në të gjitha akset rrugore, me qëllim rritjen e parametrave të sigurisë. Kontrollet e shtuara kanë për qëllim evidentimin dhe ndëshkimin e shkelcëve të kodit rrugor, që janë në rrezik potencial për përfshirje në ngjarje rrugore. Gjatë një jave, si rezultati kontrolleve të shtruara në kuadër të masave për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, duke përdoru pajisje logistike bashkohore, nisur dhe nga denoncimet e qytetarve, mësohet se janë arrestuar 3 drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë 5 të tjerë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor, drejtimi automjetit në mënyrë të parregullt. Janë pezulluar në total 17 leje drejtimi, nga të cilat 16 për tejkalim të normave të shpejtësisë dhe 1 për drejtim të mjetit nën efektin e alkoolit. Kontrollet vijojnë në çdo aks rrugor.